Në muftenin e Tetovës sot qëndroi për vizitë reisi Bashkësisë Fetare Islame të Republikës së Maqedonisë Haxhi Sulejman Efendi Regjepi, si dhe të gjithë muftilerët e Bashkësisë Fetare Islame nga disa qytete të Maqedonisë, për të përuruar investimet që janë bërë në renovimin e godinës së muftinisë së Tetovës. Muftiu i muftenisë së Tetovës Qenin Esimi në fjalën e tij për shëndetse, tha se renovimi që i është bërë godinës së muftinisë së Tetovës është bërë me donacion të pronarëve bamirës së ndërmarrjeve të ndryshme të Tetovës, si dhe xhamatit bamirës së xhamive të Tetovës dhe rrethinës. Ne kemi bërë një punë shumë modeste dhe është një renovim i objektit, të cilin e kanë bler muslimanat me këto hoxhallarët, të cilin e kanë mirëmbajtur muslimanat e këtyre trojeve me këto hoxhallarët, të cilën e kanë mbajtur shëndosh e mirë muftit para prak dhe sidomos muftiu i cili ma bati këtë vazife mua, Ali Fikri Efendi Esati, pa bazamentin që ka vënë ai, kjo nuk do t'ishte kështu si duket sot. Dhe kjo që është bërë sot, është bërë nga zemërgjërsia e të gjithë kolegëve hoxhallarëve, nga zemërgjërsia e të gjithë xhamateve, muslimanëve tonë, prandaj ne jemi më pak ata që duhet gëzohemi për këtë, më shumë duhet gëzohen ata që edhe kanë dhënë, edhe kanë dhuruar, edhe kanë ndihmuar, edhe kur kalojnë rreth muftinisë, them Tetovës, po kudo që tjetë, emocionohen ndoshta edhe më shumë se ne. Sot ishte dëshira jonë që ne t'jemi këtu, po do t'kemi rastet të tjera ku do t'kemi edhe gjemate, të gjemate tona të cilët do t'na shoqërojnë në përtubime të tjera të ndryshme. Reisi Bashkësisë Fetare Islame Haxhi Sulejman Efendi Regjepi kujtoi kohën kur kjo godinë ishte bler nga Bashkësia Fetare Islame për nevojat e muftinisë së Tetovës. Ko kjo kur ne grumbulluam mjetet e nevojshme dhe nga vëllezrit ton musliman që veprojnë në diaspor. Ai më tutje shtoi se iniciativa e muftiut aktual të muftinisë së Tetovës dhe bashkëpunëtorëve të tij për renovimin e këtij objekti është një iniciativë shumë e qelluar. Një herit falënderoi të gjithë donatorët që kishin ndarë mjetet e tyre për renovimin në hapsirave të godinës së muftinisë së Tetovës. Kërdej zoti, por edhe vullneti i vrullshëm, i muftiut të tanishëm aktual, të them i muftiut të ri, që ngriti këtë iniciativë që kjo godinë të riparohet. Edhe me të vërtet, godina ka marrën një pozicion shumë të bukur, duket jashtëzakonisht atraktive. Këtu është qendra e përfaqësisë islame për Tetovën dhe ja vlen të ketë kështu një ndërtesë. Ndryshe me këtë rast, muftinia Tetovës me në krye muftiun e nderuar Qanin Esimi ishin përkujdesur për të përgatitur edhe një program modest fetar ku kënduan edhe disa pjesë nga Kurani famlart. Bismillahirrahmanirrahim.